Zëvendëskryeministrja e Kosovës, Edita Tahiri, ndodhet këto ditë në Shtetet e Bashkuara, ku fillimisht me ftesën e organizatës UN Women, mori pjesë në konferencën ndërkombëtare të OKB-së për fuqizimin e grave në vendimmarrje dhe tani po qëndron në Washington për të takuar me zyrtarë amerikanë. Zonja Tahiri e kemi sot të ftuar në studio. Mirëmbrëma, zonja Tahiri. Zonja Tahiri, ju keni qenë pjesëmarrëse në takimet midis Prishtinës dhe Beogradit, përmes të cilëve u arrit një marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve mes së dy vendeve. Megjithatë, kjo marrëveshje duket se nuk po zbatohet siç duhet. Ku ka ngecur ajo? Marrëveshja për normalizimin e marrëdhënieve ndërshtetërore mes Kosovës dhe Serbisë e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian është në fazën e zbatimit të saj. Natyrisht është pritur që dinamikat e zbatimit të jenë më të shpejta. Megjithatë, unë them se ka pasur përparime në fusha të caktuara, sidomos në procesin e zhbërjes së strukturave ilegale serbe në pjesën veriore të Kosovës, në fushën e drejtësisë dhe të sigurisë, por procesi ende nuk ka përfunduar. Në anën tjetër janë bajtur zgjedhjet lokale me 3 nëntor, këto zgjedhjet para ku edhe këto 4 komuna të pjesës veriore kanë marrë pjesë që tregon se Serbia tashmë po tërhiqet nga ndërhyrjet ilegale që ja ka bërë Kosovës që nga përfundimi i luftës, mirë po ende mbeten shumë punë për të bërë në mënyrë që të kompletohet edhe procesi i integrimit të serbëve të pjesës veriore në institucionet e Republikës Kosovës veçmas në siguri dhe drejtësi, por edhe jemi në fazën kur do të certifikohen zgjedhjet, është një balotazh, në ndërkohë pastaj janë në disa zonat votimit në Mitrovicë ka pas çrregullime. Unë besoj se jemi duke shkuar mirë drejt konsolidimit të komunave legale dhe legjitime në pjesën veriore të Republikës Kosovës. Të qëndrojmë tek zgjedhjet e 3 nëntorit, të cilat do të ripërsëriten këtë të diel në ato vende, sidomos ku pati incidente. Kritikët e qeverisë thonë se këto incidente treguan që Beogradi vazhdon të ketë një ndikim në Mitrovicën veriore. Sipas jush, sa e ka kontrollin Prishtina të kësaj zone të Kosovës? Spari duhet them se këto zgjedhje ishin të suksesshme dhe ashtu u vlerësuan edhe nga institucionet e Republikës Kosovës, por edhe nga bashkësia ndërkombëtare. Kosova e dha testin e demokracisë, ndërkohë që ka pas aty këtu disa incidente, unë do t'i quaja jo relevante, sepse duhet pasur parasysh se edhe në këto 4 komuna po kemi një tranzicion nga një kohë kur Serbia ka provuar të ushqejë një iluzion jo real në këtë pjesë të sërbëve që jetojnë në Kosovë, dhe tani ata janë në një proces të kuptuar edhe pranimit të realitetit dhe të zbatimit të marrëveshjes e cila e bën të qartë se integrimi dhe vendosja e strukturave legale të qeverisjes lokale në këto 4 komuna do të bazohet në ligjet e Republikës Kosovës. Pas zgjedhjeve pritet të krijohet bashkësia e komunave serbe. Si do të funksionojnë ato? Fjala është për një asociacion i cili bazohet në një model që tashmë e kemi në Kosovë, asociacioni komunave me shumicë serbe. Natyrisht nuk është i obligueshëm për komunat që të jenë pjesë, por nëse duan mund të jenë pjesë. Ky asociacion do të ketë funksione siç i ka asociacioni tjetër që e kemi. Janë disa gjëra pozitive, sepse në këtë rast ne si qeveri e Republikës Kosovës, por edhe si institucione, kemi treguar gatishmërinë pra që me politika afirmative të rikthejmë besimin e rënuar shumë kohë gjatë mes neve si qeveri dhe qytetarëve serb të asaj pjese. Po ashtu si që dini, ne kemi edhe planet e zhvillimit socioekonomik, kemi miratuar një fond për zhvillim. Gjitha janë këto investimet tona dhe angazhimet tona, jo vetëm si qeveri, por edhe gjithë institucionet dhe gjithë spektri politik, që ma në fund pra të integrojmë këte pjesë të sërbe, sepse të sërbet e pjesëve tjera janë të integrum, dhe t'japim fund asaj që tashën fillim, ndërhyrjeve ilegale që Serbia i ka bërë, dhe të fillojmë epokën e fqinsis mirë,
normalizimit marrëdhënieve që në fund duhet të rezultojë me njohjen e pavarësisë së Kosovës nga ana e Serbisë. Në raport do të jetë autonomia e këtyre asociacioneve dhe ndikimi i qeverisë Kosovës. Nuk mund të flasim për autonomi sepse asociacionet janë zakonisht struktura që shërbejnë për koordinim konsulta. Në fakt karta evropiane qeverisës lokale i ofron këto modele si një mundësi pra që të ketë më shumë bashkëpunim në komunat të caktuara të cilat e dëshirojnë bashkëpunimin mes tyre. Kjo fundi-fundit komunat janë struktura ekzekutive prej tyre varet se çfarë dëshirojnë të bashkëpunojnë në një nivel të asociacionit. Sigurisht pyetja ju vjen nga ajo se Serbia në paraqitjet e saja zyrtare është munduar të bëj disa, do thosha, deklarime që shtremrojnë atë se çfarë është definicioni i asociacionit në bazë të marrëveshjes së Brukselit dhe unë si krye negociatore jam munduar disa herë them që në të mirën e të gjithëve është që marrëveshja edhe të lexohet drejt edhe të zbatohet drejt. Askujt nuk i shërben mirë në qofse ka tendenca të keq interpretimeve apo shmangjeve nga zbatimi. Pra do bazohet kjo marrëveshje dhe zbatimi i saj në mirëkuptimin e palëve, me sa kuptoj. Kjo marrëveshje në fakt është një marrëveshje nënshkruar mes kryeministrit Republikës Kosovës zoti Thaçi dhe homologut të tij serb dhe baroneshës Ashton. Pra kjo më nuk është një çështje interpretimeve, është një çështje obligative, sepse pasaj qëndron në shkrimi, dhe suksesi i dialogut është e zbatimi, deri më tash kemi parë një proces pozitiv, por ajo që unë kisha dashtë shohë është zhbërjen e plot të strukturave, disa janë zhbërë, po duhet plotësisht të zhbëhen, dhe të ndodhë integrimi individve, sërb të cilët duan të bëhen pjesë e institucioneve të drejtësisë apo sigurisë Republikës Kosovës. Ky proces pritjet tona kanë qenë që të ndodhë gjatë verës, mirë po fokusi më pas shkoi tek zgjedhjet. Unë vlerësoj se mirë që u bën zgjedhjet, sepse japin legitimitet dhe legalitet qeverisjes lokale në katër komunat veriore. Në anën tjetër, me njëherë pas fillimit të punës së komunave, vazhdojmë në Bruksel pjesët që kanë mbetur. Duke patur parasysh ju keni qenë pjesëtare e grupit negociator që kur ishte presidenti Tadić udhëheqës i Serbisë dhe tani kemi presidencin Erin Nikolić. A vini re një frymë tjetër në marrëdhëniet me palën serbe? Pri kohës kur unë kam udhëhequr negociatat e dialogut teknik, deri më sot natyrisht se ka ndryshime dhe ndryshimet janë pozitive. Në vitin 2011-2011 ishin ato të marrëveshjet e para në historinë mes dy shteteve të cilat u arritën, sepse ju e dini që ne kemi pas biseda në Rambuje, pastaj në Vjenë, por gjithmonë në fund të këtyre bisedave Serbia është tërhequr dhe në dialogun teknik ka ndodhë pra hapja e një faqe të re të historisë sepse u bën marrëveshjes, ndërsa dialogu për normalizim, unë them se me të vërtetë kanë ngritur nivelin edhe të mirë kuptimit edhe të bashkëpunimit dhe ky dialog për normalizim po e qon procesin drejt fqinësis mirë dhe më merë mendja që Serbia shpejt do të rishqyrtoj edhe vendimin dhe do të njohë pavarësin e Kosovës. Zëvendëskryeministrja, faleminderit për intervistën. Faleminderit.